Kjo është shtëpia e gjyshit tim në Nis, e Qazim Sejkos. Edhe shkallat, si janë bërë. Nu ja thosh, bile zajme, jashi më vëshdri një herë, të veç njaram në vorua, ma nxurani ti mbaqer. Te mrisish edhe për mua, se kam mall dhe për avllit, në avllit e sej kate ku kalova në sërit. Ndë në dhri mbjellën e rëndza, ishe glatë sa ua qere, nëse paçin prere rrminë, prej një dege në kuselle. Ndrita prëm, binat e dhrive, jenët bridhnë në vorua. Mbetur guri lutruvis, ledhi kishte rarë sorua. Bërna në mesohori, nglatur kles kam një e drurit. Ka qelqet e parathirës, farfurin të ledhi gurit. Qish të molloi se mjera, përmbi port Vasilikua, rrokullisur klesu fraja në krogoza në katua. Mënd s'mba mirë qish pash e qpata, lot në si mbaj menden grata. Lerma meta të dremit, dua derbabe të ndrit, Ti shoh Hamidrit në krin, larg në zonjën Smokovin. Do të mbjellësh manzurane, do i disha të avli, se kur tokën prek një çame, dore saj bën mrekulli.